Përshëndetje, mirë se vini në Vila 24. Sot e nisim nga rubrika çfarë ka për drek. Më një herë në temë. Ka dhe për drek, ka dhe për mëngjes, ka dhe për mëngjes fundjavë. Çfarë ka për drek? Do t'ju bëj një recet, një tavë me krepa, krepa të mbushura, dhe kemi tre procese në fakt për të përgatitur. Procesin e parë unë e kam mbyllur, dhe procesi i parë është mbushja e krepave. Me çfarë do t'i mbushim krepat? E kam përgatitur këtu e skuqa paraprakisht në vaj ulliri, skuqa 2 qep të njoma, shtova pastaj spinaqin edhe kungullin e grirë. Kështu që është një proces që thash më mirë po e bëj gati edhe po vazhdojmë po pra sepse nuk është zonjat... Nuk është e vështirë për të skuqur qepën në kungullin edhe spinaqin. Këtu tek mbushja pastaj, ajo që do të tregoj, është i kam shtuar edhe kripë dhe do shtoj edhe pak piper. Edhe këtu kam 200 gram e ricotta. Mund t'i shtoni edhe gjizë nëse nuk doni ricotta. Edhe gjiza e bën punën e saj, shumë mirë, nuk ka asnjë problem. Ja, ku është? Gjizë me kripë, pa kripë, nuk ka problem. Ricotta nuk ka kripë. Ricotta nuk ka, por atë gjizën. Gjizën, shiko, e reguloni si të doni. Nëse ka kripë, nuk i shtojmë kripë spinaqit të mbushjes. Nëse nuk ka kripë, shtojmë kripë. Këtu nuk kemi kripë, se ricotta është vjen pak e ëmbël. Dhe është gjithë kjo mbushje këtu. Tani, krepa do t'i përgatis me miell integral. Krepat bëhen edhe të shëndetshme, nëse doni t'i bëni të shëndetshme. Bëhen edhe normale, me miell të bardhë, nuk ka asnjë problem. Bëhen edhe të shëndetshme edhe të shishme. Sot do ju atregoj të shëndetshme, sepse krepa normale bëjnë gjithmonë. Atëherë, ja, këtu e trazova bruna dhe do shtoj edhe pak... Piperin. Pak piper. E lashtë tëftoj në fakt në mënyrë që mos t'ja shtoj harikotën edhe piperin këtu që e bën pak pikante dhe jep shije, shkon me spinaqin, shkon me harikotën, shkon me mbushjen, me krepat. Është fantastik. Ja, së shef, mund marrësh një lukë dhe tash. Atëherë, për krepat. Ka disa njerëz ide që e kanë qejf ndërkohë që gatuajnë, provojnë të hanë brumin e papjekur. Jo, brumin jo. Mbushje të caktuar. Unë nuk bëj pjesë e ky grupi njerëzve. Jo. Shi. Unë në brumin e papjekur asnjëherë, jo kur. Po këto mbushje ti ashtu i provoj. Atëherë, këtu kemi dy vezë dhe këtu kam 350 ml qumësht. Ndërkohë ne po shohim grafikisht edhe përbërësit e recetës, Ida. Sot do të përgatisim një tavë të shishme me krepa. Për krepat, na duhen 150 gram miell integral, sepse do të jenë të shëndetshme krepat sot, 350 ml qumësht, 2 kokra vezë, krip, piper dhe pak gjallë. Në këtë moment, Ida, rahu vezët, i shtove? Ja. I shtove qumështin? Po, shtova qumështin, dy vezët, qumështin, po shtoj pak gjallë këtu. Atë piperi nuk e di pse e kam hedhur të krepat. E kisha për mbushjen, jo për krepat, piperin. Po, ja, e treguam në se cili ishte momenti për ta shtuar. Dhe, në qofë se e shton pak mielin. Piper, nuk besoj se do të ishte kaq problem, apo jo? Ja, s'ka problem, jo. Kemi mielin, tani e mira është që brumin e krepave kur e përgatisim, ta lëm një orë aty që të regulohet, mirë po... Apo të pushoj? Po, të pushoj. Brumi të pushoj? Po. Ose mund të abim edhe këtë ne, që në pushim, unë po e lë brumin, në kur të kemi reklama, po e lë, edhe po e nisë mbushjen. Në pjesën e dytë, pra, në... Përgatitjen, me gjithatë, duaj që ta shikoj njëherë, sepse kam të tiganin e ringat e skomat, të cilin nuk e kam përdorur as njëherë, dhe më duhet që të gjej masën e duhur për t'ja shtuar. Sa mirë, Ida, i bën të gjitha eksperimentet dhe provat live. Live. Ja, edhe brumi i krepave është gati, është miell integral, kështu që... Atëherë, për të përgatitur beshamelin, pra, do bëjmë krepat, ndeza sobën, do bëjmë krepat, i kemi këtu mbushjen, do t'i mbushim dhe pastaj nga lartë, kur t'i vendosim në tavë, do të shtojmë beshamel. Beshamel dhe do t'i kalosh në furë përsa. Dhe beshamelin do mjapësh pak të lutem, atë aty në furë do t'i kalojmë jo, të nxërën e vogël që të përgatis këtu beshamelin, manzë dhe këtu, këtë.
Paralelisht do të ecim. Paralelisht, po, me të dyja proceset. Dhe do të prezantojmë edhe recetën tjetër, sepse dhe ato do ta lëm pak dhe kur të kthehemi do ta përfundojmë. Do të bëjmë petulla, të cilat petulla do t'i shtojmë brenda mistra, bën fantastike dhe djat kaçkavall. Recetën e petullave unë kam recetën timen. Po shtoj këtu edhe me miell orizi. Pra, krepat, për krepat, bechamelin do ta bëjmë me miell orizi. Nuk ka asnjë gjë, është njësoj si mielli normal. Por është i shëndetshëm. Pra sot Ida ka marrë përsipër të na tregojë një recetë shumë të shëndetshme në të gjithë përbërësit që ka zgjedhur. Fillimisht ishte mielli integral dhe më pas për bechamelin ka zgjedhur që ta kombinojë me miellin e orizit. E skuq për pak miellin dhe i shton një sasi. Shumë pak, se nuk është se ka nevojë, nga që mielli i orizit, unë e them gjithmonë këtë që kremrat që u japin fëmijëve nuk është se skuqin miellin, kështu që mielli i orizit nuk është se ka ndonjë nevojë të veçantë. Do të trazoj pak mirë. Po, që të mos krijoj. Po. Kokrat. Edhe shpresoj në rregull e kam këtë tenxherën. Ndërkohë shohim edhe një herë se cilët janë të gjithë përbërësit për këtë recetë. Dhe po marr pak. Do t'i shtosh gjalpin? Furçën. Jo, i shtova e bëra me vaj ulliri. Gjalpin e dua tani për të lyer pak tiganin e krepave. Atëherë, pjesa e parë për përgatitjen e krepave, 150 g miell integral, 350 ml qumësht, 2 kokra vezë, krip, piper dhe pak gjalp, të cilin po e përdor Ida në këto momente për të lyer tiganin e krepave. I hodha dhe brënda krepave, brumit i hodha pak gjalp. Po. Më thënë dy luk gjelë e aqë, gjalp, brumit brënda të krepave. Më falti edhe dhe pak krip, se aroma të shtoja dhe kripën. Dhe tani, me njëherë, do të përgatis krepa, do t'i shtoj aty dhe kam edhe këtë spatulën me të cilën do t'i kthej. Do ndihmohesh për t'i realizuar shumë shpejt. Të shohim edhe njëherë të gjithë përbërësit për mbushjen e krepave. Jam 500 gram spinaq, 2 kunguj, 2 qep të njoma, 200 gram ricota, 3 lugë miell orizi, 500 ml qumësht, 2 lugë vaj ulliri, krip, piper, arë muskat, 50 gram parmigiano. Filloj të trashet dhe unë pështoj edhe pjesën tjetër të qumshtit. Paralelisht, Ida po përgatit krepat dhe bechamelin, mbushja është gati. Paralelisht nishin gjëra. Kështu duhet. Në një kohë shumë të shkurtër, duhet të tregojmë të gjitha proceset e punës. Të gjitha proceset, prandaj unë tani do vazhdoj pak me krepat dhe ta më pëlqen kur provojmë diçka për herë të parë. Pra, tiganin. Kemi tiganin. Po. Dhe ja, krepa, të cilët unë nuk i kam shijuar ndonjëherë, të them të drejtën, integrale. Nuk zonjat i kanë përgatitur në shtëpitë e tyre. Integrale thua? Integrale, po po. Po. Bëj unë shpesh. Edhe pak këtu. Mund të dalin edhe pak më të trasha, por mos haroni që janë për të mbushur, do vendose në furë, kështu që duhet jenë pakës të trasha, më të trasha se normalja. Atëherë, të shohim të parën, si do bëhet dhe ndërko, Bruna, unë them që të prezentojmë edhe recetën e dytë. Se që ndroj unë këtë të bechameli, të jutem prezentojmë recetën e dytë. Atëherë, recetën e dytë, për të përgatitur. Për të përgatitur këtë do ta dëgjosh edhe ti recetën e dytë. Të gjitha recetat ti dëgjoj. Ta dëgjosh me kujdes, do ta mësosh përmendesh. Atëherë, për të gjitha anvisat, për të përgatitur petullat të cilat nuk i vin as edhe një pikë vaj, as edhe një pikë vaj, është vëmendje. Të përgatisim petulla që nuk thithin vaj. Ida, të lutem. Është recetë imja, janë dy vezë. E kam shpikur vet. 150 ml qumësht. Dhe është ky kombinimi që i bën shumë të mira. 150 ml ujë, duke të razuar jashtojmë, dhe 150 ml kos. Ja, pra, u rahën vezët, shtove sasinë e ujit njësoj, dhe kosin. Sasinë e ujit, e kosit dhe e qumshtit, është e njëjtë, Bruna. 150, 150, 150. Tani, shtoj këtu kripën, duhet edhe krip. Po.
Ta shikon edhe njëherë aty ato krepën, kripën dhe krepën dhe do të shtoj edhe 500 gram miell. Do t'i shtoj sapo të shoh pak krepën, si është bërë. Edhe ta kthej nga ana tjetër. Si duket? Ti ke dyshime që kjo nuk do bëhet e mirë? Jo, nuk isha dyshime, siç nuk kam dyshime për asnjë recetë që e propozon. Jam e bindur në rezultat dhe jam dyfish e bindur në shije. Ja. Nuk gabon asnjëherë. Atëherë, kalojmë këtu sa të përgatitet krepa dhe nga ana tjetër, kalojmë këtu. Do të shtojmë po marrë më mirë një lug dhe po e shtojmë me lug. Brumin, pak e nga pak. Në me thënë, sot do ham petulla. Po, sot është dita e petullave. Në fakt edhe zonjat që na ndjekin në shtëpi, do të ishte një ide e mirë të përgatisin petulla sot. Aq shumë shijojnë të ngrohta veçanërisht në këtë ditë me shi, ku temperaturat janë ulur. Pikërisht. Atëherë, shtojmë edhe dy lug pluhur pjekës, ose një zarf, ose dy lug të vogla, si ti keni, nëse keni pako të madhe, nëse keni, ose mund t'i shtoni një lug të vogël fare me sodë. Të vogël që tjetë ajo luga, unë e them tjetë rafsh me sodë, dhe mos tjetë me majë. E prerë. Po, se ashtu do të ishte dyfishi i sasit. Atere, pasi e punon brumin në këtë formë, do t'i shtosh edhe misrat? Do t'i shtoj misrat dhe do t'i shtoj edhe djathë ka çkavallë. Dhe janë gati për të skuqur? Gati për të skuqur. Ne do t'i skuqim, si që të thash, në pushim, pak pare se të fillojmë të rikthehemi, në mënyrë që ta lë pak brumin të pushoj. Nëse do një t'i përgatisni direkt, mund t'i bëni, nuk ka asë një problem, por mund t'i bëni që në dark. Po ndej një brumi në frigorifer, ditën tjetër është shumë herë më i mirë se sa kjoj që përgatit e direkt. Kjoj është sekreti. I dashkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi sërish për të treguar vijimin e kësaj recete. Çfarë arome mirë, çfarë shije. Kam përshtypjen se i ke hapur oreksin shumë zonjave të cilat tani do marrin përbërësit dhe do fillojnë të përgatisin petulla në shtëpitë e tyre. Sot kemi përgatitur me Idën dy receta fantastike, të thjeshta, të shishme, njëra prej tyre shumë e shëndetshme. Atëherë, këtu kemi petullat që siç thamë, i përgatitëm me 150 ml ujë, 150 ml kos, 150 ml qumësht. Shtuam 500 g miell. Shtuam 2 lugë me pluhur pjekës, 100 gram djathë kaçkavall, 200 gram misra, gjysmën e kanaçës me misra. Në fakt i kisha mbushur plot atë, po kanë dalë shumë të mira dhe krip dhe pluhurin pjekës që ju a thash, po i skuq në vaj, duhet skuqur në vaj me satar, në mënyrë që të piqen dhe nga brënda. Dhe të mos thithin vaj. Kur më thonë gjithmonë, nuk më piqen petulla nga brenda, po normal, po ta vështin atë nxehtësinë dhe ta hedhësh aty topa. Sigurisht, do të skuqet dhe do të marrë atë ngjyrën e errët nga jashtë dhe nuk do të arrijë të piqet brenda. Ne tigani ndihmojmë me dy lug. Ja. Ti shtyp pak këto këtej që pothuajse janë pjekur, janë skuqur, më fal. Atëre, unë në eqë pjesën tjetër të petullave Ida, të lutem përqëndro të kreceta e dytë, që ta shohim edhe atë të finalizuar. Do provosh pak. Po, do provoj do më zdo. Kush i reziston petullave të tua? Atëherë, t'ju tregoj pak edhe mbushjen të cilën e kemi bërë gati. Një petull më pak. Po, s'ka që se kam pastruar, e ham edhe aty. Nuk i kënë gjë. Atëherë, këtu. Ja, ku janë krepat, përgatita 6 krepat. Ju atregoj pak se si janë krepat, ja, dalin pak të trasha, sepse janë me miel integral, miel integral e ka këtë vetish është i bluar më trash, dhe ja, ku e keni, e vendosë këtu, dhe i vendosë mbushjen. Do t'i rotulloj dhe do t'i shtoj në, do t'i vendosë në tavë, si që ka vendosur edhe të tjerat. Mbushjen e ndarë në 6 pjesë, dhe Po, do skuq, do skuq. Do vijojmë. Me gjitha të rëndësishme është që ideja u kryua, receta është gati për të shërbyer. Pjesën tjetër e vijojmë edhe në... Ja. Ndihmoje me lugë. Sot në darkë pres foto në Instagram që ti e duke bërë petë. Po, pa tjetër. Nuk prokse nuk i bënë. Dhe këtu kam bechamelin, të cilin e përgatitëm me 500 ml qumësht dhe 3 lugë miell orizi, mos
bëni gabimin që bëra unë sot, lugët e orizit duhet që t'jenë, si që tham, të prera, nuk duhet t'jenë me majë, se janë gjasht pastaj. Atëherë, kam shtuar kripën, edhe arë moskat. Kaq. Vaj ulirika. Ja shtojmë krepave lartë dhe i vendosim në pjekje. Në pjekje, deri sa të marrin atë ngjyrën e artë lartë, në 220 gradë, varet si e keni elektricitetin, sobën. Para prakisht soba është ngrohur? Po, është ngrohur, e kam bërë gati. Dhe po shtoj beshamelin, del një tavë fantastike. Mund ta bëni dhe me miell normal, jo vetëm me miell integral. Pra, e keni si që avash atë formulën e krepave. Dhe i përgatisni në një tigan që nuk ngjit. Tigani sot ishte fantastik, Bruna, dhe me atë spatulën e ndimoj shumë. Atere, dhe me mjetet e duhura, pa, kemi thënë që të gjithë mund të realizojnë shumë, shumë thjesht. Ne kemi të gjitha nga të skoma dhe me mjetet e duhura bëhet edhe gatimi shumë, po, shumë, shumë i kolaj. Vërtet, dhe aksesorët nuk kështë se kushtojnë. Atëherë, këtu, shtojmë edhe bravo, Bruna. Po, po, jam ora dorën. Këteta duhet ullur pak të shtata që të bëhen mirë dhe nga brënda. Dhe i shtojmë dhe djathin, kaçkavall, parmigiano, çfarë të keni dëshirë, mjafton që të jetë i grirë. E shtoni nga lartë. Dhe del një tavë shumë, shumë, shumë e shishme. Ne nuk e servirim dot, por foton do ta shikojmë në Ballkan Web dhe në rrjetet tona sociale. Në qoftë se nuk na kanë ndjekur zonjat nga fillimi i prezantimit të kësaj recete, është fare thjesht. Në YouTube, tek faqja jon, Vila 24, do të gjeni recetat e ditës së sotme dhe recetat e çdo dite që Ida i përzgjedh dhe i përgatit me shumë kujdes. Recetat të shishme, të shëndetshme, ide të pafundme për të përgatitur për familjet tuaja. Ndërkohë edhe sot përgatitëm dy receta të shpejta e të shishme. Ne i demonstruam nga fillimi deri në fund. Keni aty. Ndërko, Ida, do doja që të dëgjonim edhe nutricionistën, Brikena Gjigjo, e cila na tregon se çfarë përfitojmë, cilat janë vlerat që ka tava që sapo Ida e futi në furr. Në recetën e sotme kemi përzgjedhur krepa me miell integral, spinaq, sigurisht që erëzat janë asnjëherë të paevitueshme, të janë gjithmonë të pandashme nga recetat tona, parmigiano, përshije, për vlera, por ajo që çka na thekson neve vëmendjen tek receta jonë e sotme është mielli integral, spinaqi. Spinaqi ka vlerat e tij. E kemi thënë gjithmonë që ka një biodisponibilitet të hekurit, ama duhet pasur parasysh që jo në nivele shumë të larta. Nuk është se spinaqi na favorizon aq shumë në asimilimin nga organizmi jon, por ama ka vlera të tjera. Bën një tranzit shumë të lartë, një punë të zorrëve shumë të mirë, është antioksidant. Dhe pastaj mielli integral ku mbetjet vegetale që na favorizojnë veshja e karbohidratit kompleks janë shumë të mira për zorrët, ushqejnë bakteret e mira të zorrëve. Sigurisht që në të gjithën këto, në të gjithë përzierjen tonë duhet kemi parasysh që nga shija e mishit na vjen të mos kalojmë sasitë. Ajo që unë do të këshilloja shumë në familje është gjithmonë të gatuajmë gramatura për sa persona kemi, të mos gatuajmë që ne të na ngelet që çdo njëri nga ne kur nuk ndihemi plotësisht të ngopur, të shkojmë të marrim edhe një tjetër, edhe një tjetër. Kështu që kjo punë në gatim me sasi i takon gjithmonë nënave ku rregullojnë vaktet ushqimore që të mbajnë të gjithë familjen në një peshë ideale. Faleminderit. Faleminderit Brikena si çdo ditë tjetër që na pasuron me informacione, por do të ishte vërtet e vështirë që t'i rezistonim kësaj recete dhe të hanim vetëm atë porcionin e vogël. Edhe të mos ktheheshim sërish për të provuar diçka më shumë. Këtë gjë do të bëj edhe unë tani, jo vetëm me recetën e parë, por me recetën e dytë të petullave. Të bëftë mirë. Atëherë, këto ishin dy recetat që përgatitëm për sot, Ida. Shumë të thjeshta. Shumë të thjeshta si çdo ditë tjetër. Përshëndetemi këtu dhe lëm takim nesër. Uroj të kaloni një ditë mrekullueshme. Mirupafshim.